day in the life. Let's see if you... E, o ba, a do ma blesh iPhone 12 Pro Max-in, si kjoj telefonin që kam më shprish. A dhe s'm punon mo. Si me ta blehon mërë, bab? Që sa e rrit? Si, ba, dhe ti mërë burë 1.500.000 lek jam. Një gjehe, bab, ta shi e rrit. Unë ka shmë si po e zanë. Kartë koha me punu dhe, një bëjt që në të dhe. Që kam që në dhonë, jo është tonë. Po pse baf mi kur s'munesh mi majtë, mërë, bab? Sa herë kam thënë, mos baf mi kur nuk munesh mi majtë. E koma ma ne pri babs, krajnë mi e jeb vitit. Mos më të drësu edhe më kun pëm ditit.